Kjo është një ndeshje e rëndësishme si që dim gjithë sepse janë një ndër kundërshtarët më direkt me ekipin ton, po më besoj që marrëdhënia ndaj vendeve tona dhe të tyre nuk duhet të himi ne futbollistat në këtë marrëdhënie sepse ka kush merret me këtë punë, ne duhet mendojmë thjesht që të luajmë ndeshjen tonë, të jemi koncentruar, të jemi të qetë, ta dim që është një kundërshtar direkt si thash përpara dhe mos mendojmë për problemat anasjellëse që mund të kenë. Dhe kjo ndeshje është shumë e rëndësishme si për ne, për futbollin dhe si jashtë futbollit, sepse ka shumë tifozë që po e presin me zor këtë ndeshje. Po normal që kam folur me disa lojtarë për lidhjet tona që kena pas dhe për ndeshjet e kaluara që kemi luajtur bashkë dhe gjithë e kanë pa historinë, e dinë historinë e Shqipërisë. Kështu që thjesht i kam thënë që të jemi sa më qetë mundun dhe të bëjmë ndeshjen tonë më të mirë që mund të japim në fushë. Gjitha ndeshjet e grupit tonë janë të rëndësishme, po besoj si unë e di dhe gjithë e dim që kjo është një ndeshje direkte për ne, sepse mund të jenë kundërshtarë që mund të luftojmë dhe mund të kemi diçka më shumë se ata, sepse e dim gjithë që Anglia është një skuadër shumë e fortë, që nëse fiton ose barazon mund të jenë një mrekulli, po kundër Serbisë besoj që mund të luajmë letrat tona, mund të luajmë shumë mirë dhe mund të kemi shumë mundësi për ta fituar ndeshjen.